Të nderuara zonja dhe zotrinj, mirë se keni ardhur në ceremoninë përkujtimore organizuar nga Qeveria e Republikës së Kosovës në 24 vjetorin e Masakrës së Reçakut. Ju lutem të ngriteni në këmbë për intonimin e himnit shtetëror dhe kombëtar. Për fjalën e mirëseardhjes, ftoj kryetarin e komunës së Shtimës, Dr. Qemail Aliu. Të nderuar pranishëm në këtë Akademi përkujtimore, të nderuar familjar të dëshmorëve dhe martirëve të Reçakut, bashkëluftar, invalid dhe veteran të UÇK-s, shumë i nderuar dhe i respektuar i miku ynë ambasador William Walker, e nderuara Presidenti e Republikës, shkëlqësia juaj zonja Vjosa Osmani, i nderuar Kryeministri i Republikës Kosovës zoti Albin Kurti, i nderuar kryeparlamentar Glauko Njufsa, të nderuar përfaqësues të zyrave diplomatike në Kosovë, të nderuar udhëheqës të organizatave të luftës së UÇK-s, niveli qendror dhe lokal, të nderuar epror të ushtrisë lirimtare të Kosovës, të nderuar zavens kryeministra, ministra dhe deputet, të nderuar përfaqësues të institucioneve komunale në Shtime, të nderuar qytetarë. Më lejoni që në emër të komunës së Shtimës t'ju uroj mirëseardhje në Akademinë përkujtimore që shënon 24 vjetorin e Masakrës së Reçakut. 15 janar e këtij viti shënon 24 vjetorin e ngjarjes së përgjakshme në fshatin Reçak, ku ushtria dhe policia serbe mizorisht vrau dhe masakroi në pragun e shtëpisë njerëz të parmatosur e civil të pafajshëm. Reçaku gjithmonë është dhe do të mbetet simbol i sakrificës e dhembje e madhe për të gjithë ne, por Reçaku është edhe trimëri, është edhe heroizëm, e mbi të gjitha Reçaku është krenari kombëtare. Reçaku me 15 janar të vitit 1999 i tregoi botës se mbrojtja e pragut të shtëpisë nuk ka asnjë çmim. Në këtë ditë të martirizuar ranë fëmijë pleq, burra dhe gra, të gjitha moshave. Prandaj flijimi tyre për liri dhe gjaku i derdhur
duke ruajtur pragun e shtëpisë i dha një honë botës se në Kosovë po bëhej gjenocid ndaj shqiptarëve. Në fshatun Reçak me 15 janar të vitit 1999, kriminalët serb në mënyrë djallëzisht të planifikuar me qëllim për të hakmarrur ndaj ushtrisë lirimtare të Kosovës rrethuan fshatin. Ata u hakmarrën ndaj qëndrimit dinjitoz të popullatës civile dhe kryen krimin monstruoz që shokoi gjithë botën. Të nderuar familjarë të dëshmorëve martirëve të Reçakut, boshlllikun e mungesës së të dashurit tuaj nuk e mbush e nuk e kompenzon asgjë. As pas 24 vitesh, asnjëherë, por neve na mbetet t'i përkujtojmë e ta ndërojmë gjakun e derdhur për liri, për të lehtësuar sadopak dhimbjen tuaj. Kjo plagë që bart tani e 24 vjet edhe sot na rëndon, na shkakton dhimbje, por duhet të gjejmë ngushëllimin të e vërteta se kjo humbje bëri kthesin historike për Kosovën duke ndryshuar rrjedhat e historisë sonë. Të nderuar të pranishëm, ajo që ndodhi me 15 janar të vitit 1999 në Reçak, goditi rënd edhe opinionin botëror duke e zgjuar nga mashtrimi dhe përrallat djallëzore sërbëmdha, por vetëm pasi në mesin ton u gjend njeriu i guximshëm në krye të misionit të OSBE-s, generali William Walker, i cili ngriti zërin dhe në mënyrë shumë të qartë tregoi të vërtetën për krimin e ndodhur atë ditë në Reçak. Ky njeri i madh, që pothuajse çdo përvjetor është bashkë me ne, edhe sot është mesin ton. Tani edhe qytetar nderi i komunës son, shumë i respektuar i zoti William Walker, i tregoi botës të vërtetën që po ndodhte në Kosovë dhe krimin e bërë nga forcat e shtetit serb ndar njerëzve të paarmatosur. Atë që po e quajti krim kundër njerëzimit, për çka Reçaku, Kosova dhe gjithë populli shqiptar përjetësisht do të jenë mirënjohës. Edhe sot, kur përkujtojmë sakrificën e gjithë banorëve të Reçakut, ne nderojmë lart figurën e zotit William Walker. Fjalët nuk mjaftojnë që ta shprehim nderimin, mirënjohjen e respektin e lartë për mikun ton të shtrejtë, të Reçakut, të Shtimes dhe të gjithë Kosovës. Megjithatë, asnjëherë nuk është pak që përsëri të themi me zë të lartë, faleminderit për gjithçka që keni bërë, ambasador Walker. Të gjithë ata që u flijuan për lirinë e vendit, duke mbrojtur pragun e shtëpisë së vet, duke mbrojtur nderin dhe dinjitetin, të gjithë ata që nuk u përkulën para armikut më barbar, sot së bashku gjenden në rreshtin e gjatë të pavdekshmëve, në kujtesën tonë si roje të përjetshme të atë dhëut. Ne sikur sot edhe në të ardhmen e kemi obligim që të përkulemi para varrave të martirëve dëshmorëve të Reçakut, sikurse që kemi obligim të përkulemi para varrit të çdo dëshmori e martirit kombit, kudo ku prehen ata, duke ditur se mbi gjakun e tyre qëndron Kosova e lirë, shteti i pavarur dhe sovran, i cili po zhvillohet me përpjekjet për një jetë më të mirë për gjeneratat e tashme dhe gjeneratat e ardhshme. Lavdia u takon atyre që sakrifikuan jetën për lirin, kurse neve na mbetet që ta ruajmë këtë liri, të fituar me gjak dhe që me angazhimin dhe punën të krijojmë kushte më të mira për jetë të gjeneratave në vijim. U dëshmua se krimet kundër civilëve shqiptar janë ato që tregojnë qëllimin e shfararosjes së regjimit të atëhershëm serb dhe duke kërkuar që drejtësia e jo mohimi i krimeve të jenë kryefjala e veprimeve të secilit nga ne. Reçaku është dhimbja jonë e madhe dhe e përhershme, andaj duam drejtësi dhe refuzojmë të harrojmë. Lavdi dëshmorëve dhe martirëve të Reçakut, lavdi gjithë të rënëve për lirinë e Kosovës, lavdi luftës së lavdishme të ushtrisë lirimtare të Kosovës, respekt për familjet dhe familjarët e tyre, respekt dhe mirënjohje miqve tanë ndërkombëtar për mbështetjen që na kanë dhënë,
Shëndet, respekt dhe mirënjohje të përjetshme për ambasadorin William Walker. Ju faleminderit shumë. Ju faleminderit kryetar, ftojmë shkëlqësinë e saj, Vjosa Osmani Sadriu, Presidente e Republikës së Kosovës. Të nderuar qytetarë të Reçakut e të Shtimës, i nderuar kryetari i Kuvendit, zoti Konjufca, i nderuar kryeministër Kurti, shumë i nderuar ambasador Walker, i nderuar kryetar Aliu, zëvendës kryeministra, ministra, deputet, zoti ish president, të nderuar shkëlqësi ambasador që jeni sot në mesin tonë, shumë të nderuara familje të viktimave të masakrës Reçakut, të nderuara familje të dëshmorëve, të martirëve, të nderuar të mbijetuar që jeni sot sërish në mesin tonë të dashur të pranishëm. Jemi mbledhur sot që sërish të kujtojmë krimet monstruoze të 15 janarit të vitit 1999 në Reçak, të cilat shërbyen si një moment i kthesës historike. Jo vetëm nga se aty mizoria e regjimit të Miloševićit ndaj civilëve shqiptar mori trajtën më çnjerëzore, por edhe nga që shënoi një moment në të cilin vetdia ndërkombëtare u zgjua përfundimisht. Masakra e Reçakut bëri që qendrat vendimmarrëse demokratike të mobilizoheshin për ta mbrojtur një popull që po vuante në nkëthetrat e një regjimi gjenocidal, por edhe për të dëshmuar se qytetrimi perëndimor nuk mund të dorëzohej para hegemonive, prandaj Kosova duhej të ndihmohej e të mbrohej. Reçaku dëshmoi se Kosova ishte edhe sfida e përballjes së botës demokratike me këtë dilemë. A do të dorëzohej një qytetrim i tërë para një barbarie, apo do të vepronte në mbrojtje të vlerave të veta, duke mbrojtur një popull të shtypur që rrezikonte të shfarosej nga një regjim që kishte qëllime të pastra gjenocidale. Ky moment kthese lidhej edhe me një emër e një njeri, i cili kishte marrë përsipër të udhëhiqte misionin vëzhgues në Kosovë, ambasadori William Walker, i cili edhe sot, njësoj sikurse në vitin 99 e çdo vit pas tij, është këtu bashkë me banorët e Reçakut, bashkë me familjen e bashkë me gjithë Kosovën. Krimet e kryera këtu në Reçak, 24 vjet më parë, kur civil shqiptar u shuan mizorisht nga forcat e regjimit gjenocidal serb, i dëshmuan botës për tragedinë të cilën po e përjetonin shqiptarët, por e bën të pashmangshme edhe ndërhyrjen e botës demokratike për ta ndalur këtë makineri vrastare. Kodra e Bebushit, siç njihet edhe nga banorët lokal, por edhe i gjithë Reçaku, u shndrrua në vendin në të cilin krimet kundër njerëzimit nuk mund të fshiheshin më nga makineria miloševićiane. Por të masakruarit, mbase do të vriteshin për së dyti nga propaganda e makinerisë e gënjeshtrës informative, të cilën aso kohe e udhëhiqte presidenti aktual i Serbisë Aleksandar Vučić. Sikur shefi i verifikuesve të OSBE-s, ambasadori Walker, i cili doli në vendngjarje, të mos kishte lëshuar kushtrimin gjithandej botës, pa asnjë hezitim të vetëm, duke e cilësuar me të drejtë këtë ngjarje si një krim të rënd kundër njerëzimit. Citoj: "Nga ajo që pash, nuk nguroj të përshkruaj ndodhin si masakër dhe krim kundër njerëzimit. Kjo është ngjarja më trishtuese në jetën time", deklaronte atë botë ambasadori Walker. Kjo frazë e tij mbeti përjetësisht në kujtesën e shqiptarëve, por u shndrrua po ashtu në jehon të cilën bota demokratike e dëgjoi të kumbonte gjithandej.
duke cilësuar masakrën e Reçakut si krim kundër njerëzimit dhe duke kërkuar drejtësi për viktimat. Ambasadori Walker u shndrua në zërin e viktimave dhe në zërin e gjithë Kosovës në kohët më të rënda në historinë tonë. Kushtrimi i lëshuar prej tij ja dëshmoi botës jo vetëm të drejtën e popullit shqiptar për të jetuar i lirë, por edhe mizorinë e regjimit të Miloševićit, i cili duhej të ndalej nga të gjithë ata që besonin në vlerat e lirisë dhe të demokracisë. Të nderuar të pranishëm, të dashur familjar e të mbijetuar. Sot kur i kujtojmë me dhembje të dashurit tanë, të cilëve makineria e dhunës u akputi jetën vetëm pse ata ishin shqiptar, pse donin të jetonin të lirë, detyrimi për të siguruar drejtësi për ta e për të gjitha viktimat gjithandej Kosovës bëhet synimi ynë më i rëndësishëm. Sepse historia e gjithë secilit prej tyre është historia e vetë Kosovës, vendit që u ngrit mbi dhembjen, trishtimin për humbjen e njerëzve tanë, të cilën të prehen në varrezat e Reçakut e në shumë varrezat të tjera gjithandej Kosovës. Ata thrasin për drejtësi, sot e kurdoher. Ata trokasin çdo ditë në ndërgjegjen e secilit prej nesh, duke kërkuar që të bëjmë edhe më shumë për drejtësi për ta, por edhe për gjetjen e mbi 1600 të dashurve tanë të zhdukur me dhunë, të cilët Serbia e ministrit të atëhershëm të informimit e presidentit të sotshëm i mban ende peng, duke dëshmuar se asnjëherë nuk ka ndryshuar as mendësi e as qëllim. Prandaj mos të harrojmë kurrë që çdo varr në Reçak ka një histori tmerri, secili prej tyre dëshmon për tmerrin e përgjithshëm që e përjetuan shqiptarët për shkak të hegemonisë së një regjimi vrastar e diktatorial. Këto tmerre janë dëshmia për rrugën e kaluar, por edhe drita udhërrëfyese për ne, për rrugën që duhet ndjekur përpara, që është zhvillimi e forcimi i shtetit tonë e integrimi i tij në strukturat euroatlantike së bashku me vendet demokratike që na qëndruan pranë në kohët më të rënda, në mënyrë që të punojmë të gjithë bashkë që histori të tilla tmerri mos të ndodhin kurrë më në asnjë vend të botës. Pavarësisht se dikush mund të mos kuptoj plotësisht kur ne e ngrem fort zërin për viktimat e luftës së fundit në Kosovë, ne duhet ta vazhdojmë ta bëjmë këtë, sepse duhet ta kujtojmë e ta dëshmojmë vazhdimisht të vërtetën. Duhet ta themi zëshëm atë, këtu e kudo tjetër në botë. Sidomos kur përballemi me aq shumë tendenca për ndryshim e falsifikim të historisë. Prandaj, si popull që sakrifikuam gjithçka për lirinë tonë, sot duhet të luftojmë për kujtesë e kundër harresës, gjithnjë duke shikuar drejt së ardhmës. Të kthehemi në Reçak e në çdo vend tjetër ku barbaria serbe la gjurmë tmerri e gjenocidi. Ta themi me zë të lartë se këtu ka ndodhur krime kundër njerëzimit, siç e ka thënë ambasadori Walker në vitin 99, e ta dëshmojmë të vërtetën e Reçakut e të gjithë Kosovës, sepse vetëm e vërteta ndihmon në ndërtimin e një të ardhmeje të bazuar në paqe të qëndrueshme afatgjatë. Ta ruajmë përkushtimin ton për lirinë, të cilin e dëshmuan vajzat e djemt e UÇK-s. Ta kultivojmë këtë ndjenjë lirie, të bëjmë gjithçka që paqja të mbretërojë në vend e në gjithë rajonin ton, por gjithnjë duke u bazuar në të vërtetën e duke luftuar mashtrimin. Duke qenë të gjithë dëshmitar e viktimat të një regjimi gjenocidal, populli i Kosovës e kupton më thellë se kushdo tjetër vlerën e kujtesës. Prandaj, do ta ngrem zërin kundër gjenocidit gjithandej në përbot, ashtu siç po bëjmë edhe sot. Reçaku është dhimbja jone përhershme, por edhe nevoja për ta ruajtur paqen dhe dinjitetin njerëzor. Nga këtu filloi të marrë formë liria jon. Qofti pa harruar kujtimi për të rënët në Reçak. Ju faleminderit.
Ju falemnderit të nderuar presidente, ftojmë shkëlqësinë e tij, Albin Kurti, kryeministër i Republikës së Kosovës. E nderuara presidente e Republikës së Kosovës, zonja Vjosa Osmani Sadriu, i nderuari kryetar i Kuvendit Republikës Kosovës, zotëri Glau Konjufca, i nderuari e shumë i dashuri ambasador William Walker, të dashur familjar të vrarve në masakrën e Reçakut, i dashur i Ram, i mbijetuari i masakrës të Reçakut, të nderuar zëvendës kryeministra Bislimi, Gërvalla dhe Regjepi, të nderuar ministra të kabinetit qeveritar, deputet të Kuvendit të Republikës, zëvendës ministra, përfaqësuese drejtues të institucioneve shtetërore, i nderuari kryetari komunës së Shtimës, zotëri Qemal Aliu, shkëlqësi ambasador dhe përfaqësues të tjerë diplomatik të vendeve partnere e mike në Republikën tonë, të nderuar të pranishëm, zonja dhe zotëri, motra dhe vëllezër, të nderuar fëmijë e pasardhës të atyre që u vranë në Reçak, të nderuar veteran të luftës së ushtrisë shqiptare të Kosovës, kudo në Kosovë, e posaçërisht të atyre që luftuan në këtë zonë, të nderuar invalid që edhe sot e kësaj dite i mbani plagët e pasojat me vete të luftës sonë të lavdishme. Çdo fillim të vitit, në mes të janarit dhe sa herë që vim për vizitë dhe homazhe këtu në Reçak, përballë faqes së murit të memorialit që mban 45 portretet dhe emrat e viktimave civile të vrarë në fshat Shtimes, pashmangshëm na rikthehen kujtesë pamjet e trupave të tyre të masakruar me 15 janar 1999 nga policia dhe forcat e Serbisë në përgjithësi. Janë ato pamje të transmetuara nga mediat botërore që atëherë edhe të shfaqura pastaj sërish e përsëri ndër shumë vite, duke u kthyer ndër imazhet përmes të cilëve më së shumti neve na njohu bota demokratike dhe na njohu si vend i viktimës ku Serbia kreu krime lufte, krime kundër njerëzimit dhe gjenocid. Vërtet në kronologjinë e luftës në Kosovë, masakra e Reçakut është një nga mbi 400 masakrat e kryera nga Serbia, Slobodan Miloševićit mbi shqiptarët, por në historinë e kësaj luftës sonë, kjo masakër e Reçakut ndonë se është një prej atyre mbi 400 masakrat, megjithatë është krimi i luftës që më së shumti i ka nxit ndryshimet e qëndrimeve të shteteve më të fuqishme në bashkinë ndërkombëtare në raport me atë se çfarë po bënte Serbia në Kosovë. E dëshmuar nga shumë media vendore dhe ndërkombëtare, si dhe vëzhguar nga misioni verifikuesi OSBE-s në Kosovë, masakra e Reçakut u shndrua në një nga argumentet më të pakontestueshme dhe më të fuqishme për ndërhyrjen e NATO-s, e cila do të vinte pas 2 muajsh. Për këtë, meritat veçanta i takojnë ambasadorit amerikan që kryesonte misionin verifikues në Kosovë të OSBE-s, diplomatit William Walker. Pasi pa trupat e ekzekutuar dhe të masakruar të 45 civilëve në Reçak, Walker pati kurajon të përshkruante atë që pa me emrin e vërtet, kur tha që ajo ishte masakër dhe krim kundër njerëzimit. Duke marrë anën e vërtetës në një kohë ekstreme për Kosovën, ambasadori Walker i dha veprimtarisë së tij prej diplomati një vend transishëm në historinë moderne të vendit tonë. Sot, 24 vite pas, ai po e shkrua një libër për masakrën e Reçakut dhe me cilën mbështoi fuqishëm se ambasadori Walker do të monumentalizojë në tekst përvojën e tij profesionale dhe personale në një deklaratë publike, e thënë një ditë pas masakrës të Reçakut në një dëshmi të mirëfillt historike
të rrëfyer me gjithë rrethonat dhe kontekstin e asaj kohe. Për këtë, populli shqiptar do të jetë gjithmonë mirënjohës ambasadorit Walker që në një kohë kur kishte pak zëra të cilët flisnin qartë dhe fuqishëm për Kosovën në diskursin ndërkombëtar, ai e tha të vërtetën për krimet e luftës që Serbia po i shkaktonte në Kosovë, duke folur jo thjesht me gjuhë diplomatike, por sidomos me gjuhën e një humanizmi të kulluar. Përgjithsisht, kur e vërteta është kaq e fuqishme siç është ajo e masakrës së Reçakut, shfaqen edhe narrativa mohuese. Ndaj saj, sikur që ka bërë Serbia që nga dita e masakrës së Reçakut e deri sot, duke u munduar ta turbulloj dhe falsifikoj rolin e drejt për drejt planifikues dhe ekzekutues të shtetit Serbis në realizimin e masakrës së Reçakut. Me datën 5 dhjetor të vitit 2019, presidenti aktual i Serbisë, i cili atë botë ishte ministër i informatave, pra vetëm para desh më shumë se sa 3 vjetëve, ky president i Serbisë ka deklaruar se masakra e Reçakut është fabrikim dhe falsifikim. Ndërkaq 2 vjet më vonë, ai i cili dikur ishte zëvendës president i partisë gruas së Miloševićit, e më pas edhe ministri i punëve të brendshme, ndërkaq sot shefi i inteligjencës së shtetit serb, saktësisht me datën 10 dhjetor 2021, pra në ditën e të drejtave universale ndërkombëtare të njeriut, pra 10 dhjetorin, saktësisht me këtë ditë, e përsërit atë çka thot presidenti i Serbisë, falsifikim dhe fabrikim. Ata të cilët e mohojnë gjenocidin, ata ëndërrojnë për përsëritjen e tij. Por një krim kundër njerëzimit e një gjenocid si ai që kryen forcat e Serbisë në Reçak me 15 janar nuk mund të fshihet, nuk mund të mjegullohet dhe nuk mund të amnestohet. Duke u thirrur në dëshmitë e kohës në deklaratat e 63 dëshmitarëve të intervistuar dhe në provat e tribunalit Hagës, Prokuroria Speciale e Kosovës ka lëshuar flet arreste ndërkombëtare për 18 persona serb që dyshohen për pjesëmarrje në kryerjen e masakrës së Reçakut. Sot në 24 vjetorin e masakrimit të 45 shqiptarëve nga forcat e Serbisë në Reçak, teksa kujtojmë dhe nderojmë të gjitha viktimat e vdekur dhe gjallët asaj kohe të errët, më lejoni që para jush nga pozita e kryeministrit të Republikës Kosovës t'ju them që shteti ynë demokratik nuk i amneston kriminalet dhe nuk i harron krimet e luftës. Kufomat e më të dashurve tuaj e ton të 15 janarit 1999 u mbrojtën edhe nga ushtria çlirimtare e Kosovës. Sepse ne e dim që pasi që na i vrisnin civilët, dëshironin t'i rrëmbenin kufomat. Dhe i kemi edhe 11 ushtarë të UÇK-s të vrarë duke i mbrojtur kufomat e 45 civil. Sot, kufomat janë mesin tonë, por si shta dhe zonja presidente, ne e luftojmë harresën dhe ne do ta mbajmë e mirë mbajmë edhe kombëtarisht edhe institucionalisht kujtesën. Nëpërmjet kujtesës ne e mbrojmë historinë tonë, vuajtjen e popullit Kosovës. Për drejtësinë ndërkombëtare, krimet e luftës nuk vjetërsohen asnjëherë. Kurse për historinë botërore, ato janë e kaluara që duhet njohur vërtetësisht për të nxjerrë prej saj mësime të domosdoshme për ndërtimin e të ardhmës tonë si shoqëri e si shtet, si kombë e si njerëzim. Faleminderit ambasadori Walker, faleminderit të gjithëve. Ju faleminderit i nderuar kryeministër. Jemi të nderuar që në ceremoninë e sotme përkujtimore me ne është miku i madh i së vërtetës, miku i përjetshëm i Kosovës, shkëlqësia e tij,
ambasadori William Walker. Your Excellency. Your Excellency, the Prime Minister of the Republic of Kosovo, Your Excellency, Madam President of the Republic of Kosovo, that's the end of my welcomes. I come here every year, and every year the list gets longer and longer in the introductions. So I confine it to the two representatives of the highest order of the government of Kosovo. I come to the Reçakut memorial service every year for, well, each year for different reasons. One of the most important is I come to see what progress has been made in the village of Reçakut, here in Shtimi, and in the Republic of Kosovo as a whole. And I have to say that every year I go away with an even more positive impression of what has been happening here and what is going to happen here. If only the fact that the day of Reçakut, January 15th, 1999, the weather out there was terrible. There was snow on the ground, there was ice on the ground. It was very difficult to walk up the ravine and see the bodies, the victims of what had happened the night before. Today, I look out, the sun is shining, blue sky, and for me that symbolizes that things have definitely improved. Not just symbolically, but in many, many, many ways. The people in this audience, the people of Kosovo, have done remarkable things since that day in January of 1999. I also come on this, and I think I've been here on maybe 15 of the yearly ceremonies, mostly to see the people of the village of Kosovo. The people that I first saw in the misery, the horror of that day in January 1999. Many of them are no longer with us. There were old men of my age who have passed away. I love to see the children, many, many, many children. This year, when we walked past the gravesite, I wasn't able to distinguish who were the families of the victims and who were just people who wanted to come and pay their respect. And that's because every year that I've come, the crowd, the number of people who want to show their respect for what Reçakut represents, the crowd gets larger and larger and larger. At the beginning, in the year 2000, in the year 2001, 2, 3, 4, this was a much smaller crowd. It was the mayor of Shtimi who organized the event. The hall was filled mostly with families of the victims. And over the years, every time I come, I see people not from the village, not from Shtimi, but from all over Kosovo. 3 years ago, I was able to welcome the President of the Republic, Hashim Thaçi, when he came for the first time, and I gave him a flower. And
and I told him to place that in his office. And every time he saw that flower, he would remember Reçakut. He tells me he did. I don't know if where he is today, he's able to remember Reçakut the same way, but the point of what I'm saying is that every year there are more and more indications that the central government, not just the municipal government of Stimli, wants to come and show that Reçakut represents something well beyond this region. It represents the entire country. Your Prime Minister, however, has been here almost every year that I've been here. So this is not the first time he's come. I'm glad to see him here as Prime Minister. I'm sure the same is true of your President. I'm sure this is true of many of you. But it wasn't until 3 years ago that the central government really came in here and showed national understanding of what Reçakut represented. I don't want to talk about that January day. I just want to mention that day before yesterday, I had a very good journalistic interview with a young lady on camera. I think they might have played some of it. And she asked me all sorts of questions about Reçakut, about my involvement with Kosova, and how do I feel when I see so many people come to see me. But she asked one question that I had to stop and think about before I answered it. And this was the question. She said, Mr. Walker, if Reçakut had not happened on January 15th, if you had not come the next day, January 16th, if you had not said what you said, would there have been a NATO bombing campaign? Would the Serb forces have been forced back to the other part of Serbia? Would there have been a liberation of the people of Kosova? Would there have been an independent state called the Republic of Kosova, standing proudly in the world today? And I had to think a couple of minutes, and I finally said, absolutely. I truly believe that what happened in Reçakut, what the international revulsion was on hearing about what happened at Reçakut, not that it, as was stated, not that it was the first nor the last massacre in this country, but for a number of reasons, a number of things that came together that day. The next day, the world knew about Reçakut. It was on the front pages of all the papers of the world. And that began a process in which the government in Belgrade, Mr. Milosevic, Mr. Shinovic, Mr. Vučić, started doing things which they thought were very smart, and they were going to make sure that the world either didn't hear about Reçakut or accepted their version of what had happened in Reçakut. Thank God that was not to be. The world press came here. The world press put on the papers of the world, the TV news broadcasts of the world, visions of what was happening in Kosova. And by God, Bill Clinton, Madeleine Albright, Tony Blair, Wes Clark, NATO had to do something, and that brought about the NATO campaign in joined together with what the KLA was doing here. Within a very short time, this province had been liberated. The people returned from the refugee camps in Albania and in Macedonia and started building. Finally, in 2008, declaring your independence, and we have what we have today,
a wonderful, wonderful, free and democratic Republic of Kosovo. I love to come back here. I'm sorry I wasn't here for the last two since the pandemic, and my ancient body was not prepared to do it. But it is fantastic to see so many people here today. It is fantastic to see what has become of the village of Reçakut. It's no longer a village, actually. It's something that means a great deal to me. I've brought two very, very close friends who I wanted to see what Kosovo means to me, what you mean to me. Believe me, this, for me, is the happiest day of my life, even though it is celebrating a very, very sad event. So I want to thank all of you for listening to me. I want to thank you all to be here. I certainly want to thank the government for bringing us all together. I truly, truly believe Kosovo is going up, as that beautiful sunlight outside indicates. Thank you very, very much. Thank you, Your Excellency. Ceremoninë e sotme përkujtimore përfundojmë me interpretimin e 3 veprave muzikore nga kori si Paranton. Ju falemnderit.
to